I ftuar në emisionin Mirëmëngjes Vlora në televizionin Focus, nën moderimin e gazetares Egla Imeraj, kryetari operatorëve turistik për rajonin e Jugut, Vasil Bedini, u ndal në problemet me të cilat përballet aktualisht qyteti ynë në prag të çeljes së sezonit turistik. Raporti midis pushtetit lokal dhe operatorëve turistik, mangësitë e theksuara në menaxhimin e sezonit, situatën aktuale në të cilën ndodhet qyteti ynë dhe se a është gati Vlora për të mirëpritur turistët, jo vetëm vendas, por dhe ata të huaj. Si paraqitet Vlora në sytë e këtyre turistëve dhe çfarë duhet të bëjnë të gjithë bashkë për të ndryshuar këtë situatë? Në emisionin Mirëmëngjes Vlora, Bedini u ndal në këndvështrimin e tij mbi gjendjen infrastrukturore të Vlorës në prag të çeljes së sezonit turistik. Kemi një anë tjetër të Vlorës që është Vlora si qytet. Prej vitesh, përveç se investimeve private që kanë bërë operatorët turistik, nuk është investuar nga ana e strukturave lokale, dhe nuk di të them për ato qendrore, sepse brenda Vlorës dhe bregdeti Vlorës duhet jetë në fokusin tonë në ratë të parë. Nuk ka se si të jemi ne shumë herë më të shkëputur, duhet jemi të dyja palët paralel, qoftë biznesi privat me qytetin. Nuk ka se si të ndërtohen, e marrin shumë të thjesht, në rast se një investitor vendas apo i huaj do të investojë në një qytet, të ndërtojë një hotel apo një ambient tjetër turistik, në rast të parë ai do të shikojë se ku do të ndërtojë këtë hotel, në cilin qytet, dhe a është Vlora e përshtatshme për të pritur një investitor të huaj. Bedini u ndal gjithashtu dhe në kandidaturën e tij të pavarur në këto zgjedhje lokale, ndërsa theksoi arsyet e këtij kandidimi dhe motivacionin e tij për të përfaqësuar jo vetëm veten, por akoma më shumë të gjithë përfaqësuesit e shoqërisë civile dhe veçanërisht biznesin në përpjekje për të ndryshuar këtë realitet që sipas Bedinit nuk e favorizon një qytet bregdetar si Vlora. Bedina, ju në këto zgjedhje përfaqësoni si kandidat i pavarur. Pse kjo zgjedhje? Nuk mendoni se ndoshta do të ishte më mirë të bashkoheshit një prej partive politike të cilat do të prezantojnë në zgjedhje elektorale, apo thjesht nuk e gjetët vetën asë një prej këtyre partive politike? Unë personalisht nuk kam aderuar dhe nuk aderojnë në një parti politike për partit që ju më pjesni. Unë aderoj të partia e qytetarve. Aderoj të pjesa e biznisit, aderoj të pjesa e shoqërisë civile, aderoj të pjesa e punëtorve të Vlorës, dhe këta janë shumë të mrekullueshëm për mua dhe me këta më pëlqen të punoj. Bedini i ftuar në emisionin Mirëmëngjes Vlora në televizionin Focus diskutoi përballë gazetares Egla Imeraj problemet me të cilat përballet sot qyteti ynë në prag të çeljes së sezonit turistik, ndërsa pohoi se pushteti lokal duhet të jetë bashkëpunues me bizneset që operojnë në qytet, e veçanërisht me operatorët turistik, në mënyrë që turistët, si vendas, ashtu dhe të huaj, ta kenë Vlorën si një ndër destinacionet më të preferuara turistike. Nisur nga pozita gjeografike dhe bregdeti i mrekullueshëm që Vlora ofron.